Vetoja bullgare ndaj Maqedoninë së Veriut që mban peng edhe integrimin e Shqipërisë shihet si problem shqetësues edhe nga vetë Bashkimi Evropian. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Ana Pisonero në një reagim për Report TV thotë se çështjet e hapura mes shteteve nuk duhet të pengojnë procesin. Vonesat në nisin zyrtare të negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, po ndikojnë negativisht në besueshmërinë e Bashkimit Evropian. Çështje dypalëshe në pritje midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut duhet të zgjidhen si çështje prioritare dhe nuk duhet pengojnë procesin e zgjerimit. Ne vazhdojmë të inkurajojmë të dyja palët që të arrijnë një zgjidhje të pranueshme reciprokisht për çështje dypalëshe në pritje. Teksa përsërit se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet për nisjen e negociatave, Pisonero shprehet optimiste për zhvillime pozitive gjatë presidencës franceze. Është thelbësore që vendet anëtare të Bashkimit Evropian të përfundojnë diskutimet mbi kornizat negociuese pa vonesa të mëtejshme dhe që konferencat e para ndërqeveritare me të dyja vendet të mbahen sa më shpejt që jetë e mundur. Komisioni do të mbetet në kontakt me të gjitha palët përkatëse dhe do të punojë me presidencën e ardhshme franceze për të arritur qëllimin tonë të përbashkët për fillimin zyrtarisht të negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pas pritjes së gjatë për një datë konkrete për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, qeveria shqiptare ka njoftuar se përmes një pyetësori do të kërkojë mendimin e qytetarëve që procesi integrimit të ndahet nga i Maqedonisë së Veriut për shkak të vetos bullgare. Përmes këtij hapi, synohet që të afrohet data e nisjes së negociatave konkrete me Bashkimin Evropian.